Ka përfunduar sërish pas zgjidhje takimi i radhës në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë për çështjen e denarit serb në Kosovë. Krye-negociatorët Bislimi dhe Petković me ndërmjetësimin e të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak nuk e gjetën një zgjidhje as këtë herë. Palët u pajtuan të vazhdojnë përpjekjet javën e ardhshme bazuar në tekstin e propozuar, shkroi në rrjetin social X Miroslav Lajçak. Krye-negociatori i Kosovës, Besnik Bislimi, tha se qasja e palës serbe pamundsoi suksesin e bisedimeve. Ata në takim në mënyrë perfekte treguan kotësin dhe mos vërtetësin e konstatimeve të tyre të mëhershme se kemi një çështje urgjente ku disa qytetarë serb të moshës së shtyrë nuk kanë arritur të marrin benefitet e tyre. Njësoj si herët e tjera ka pasur zero interesim nga pala serbe që të merren me këta qytetarë. E gjithë energjia e tyre është orientuar drejt linçimit të një subjekti ekonomik të Serbisë në Kosovë, gjë që për ne është e papranueshme dhe e kemi bërë të qartë në vazhdimësi, tha Bislimi. Por krye-negociatori serb Petar Petković tha se Beogradi bëri gjithçka për të gjetur një zgjidhje, ndërsa akuzoi Prishtinën për dështimin e këtij raundi bisedimesh. Ne dolëm me një propozim konstruktiv dhe ai propozim u vlerësua nga Brukseli si një bazë shumë e mirë për vazhdimin e bisedimeve, tha ai, duke e theksuar se Prishtina erdhi në Bruxelles pa komentuar idetë e Bashkimit Evropian, dhe kjo tregon qartë se pala tjetër nuk dëshiron të pajtohet për asgjë. Një rregullore e Bankës Qendrore të Kosovës, e cila hyri në fuqi më një shkurt, përcakton se euroja është valuta e vetme që mund të përdoret për pagesa në Kosovë. Rregullori nxiti pakënaqësi në Beograd dhe shqetësime të diplomacisë perëndimore për ndikimin e saj në jetën e serbëve të Kosovës, që vazhdojnë të mbështeten financiarisht nga Beogradi.